Në një letër drejtuar ministrave grek të mbrojtjes, të jashtëm, të arsimit, të punës dhe kulturës, deputeti i Agimit të Art Kristos Papas shpreh shqetësimin për faktin që sipas tij qeveria greke po e harron çështjen e pirit të veriut dhe në përgjithësi çështjen kombëtare. Duke u referuar takimeve të ministrave të jashtëm Benizelos dhe Bushati, Papas shprehet se jo vetëm është harruar çështja e vorjes e pirit. Por u njoftua zyrtarisht se Greqia më bështet integrimin e pak ushtëzuar të Shqipëris në bashkimin e Europian, pa pas shtron një sër pyetje shë drejtuar e të qeveris greke. A i kërkon të di nëse qeveria e ka përfshirë në politikën e sajtë jashtë me cështje e epirit të veriut dhe a do të avendosa të në agendon e bisedimeve me autoritetet shqiptare. A do të mbështetën vërjo e pyrjotët dhe do të detyrohet Shqipëria të lejoja ta të përkujtojnë festat e tyre për vëshira autonomin e vërjo e pyrjit. Papas pjëtë dhe për fatin e marveshje sdetare të nënshkruar me Shqipërinë në vitin 2009 dhe për atës se të gjithdo të bët për të ndërtuar varezat ushtarake në Korç në përmet e Gjirokastër për ushtarët grek të rënë në luftë apo mos synohet të, të shfuqizohet ligji luftës mes Greqisë dhe Shqipërisë. Deputeti i Agimit Ar, të Artë ju tërheq që vëmendjen ministrave për të shfrytëzuar armën e fundit diplomatike si shtetantar i Bashkimit Evropian, me qëllim marrjen e garancive për respektimin e të drejtave të njerëzit në Shqipëri. Numri 2 i Partisë Neonazistëve Grek kërkon gjithashtu që qarqet Gjurokastër Sarand dhe Korç të njenë si zona të pakicave greke dhe të sigurohet e drejta e grekve të Shqipëris për të përdorur termin e piri verjut.